si kur se thash, këto janë sirenat dhe pamjet, më nxirr dhe njëherë pamjet, të janë pamjet e asaj që po ndodh këto momente në Izrael, pak më herët pra. Shihni. Janë sirenat dhe njëkohësi shenjat e raketave balistike iraniane që janë duke goditur Izraelin. Deri tani nuk ka lajme për shpërtime në zona pra ushtarake apo në zonat të rëndësisë veçantë. Ndërkohë, pak kohë më parë, orë më parë pati një sulm terrorist në Tel Aviv, nxjerr pak dyshin, të lutem. Materiali numër 2 që tregon dyshin, që tregon se dy persona deri tani kështu thuhet, pa është pak kaotike, pamjet sulmit terrorist, të lutem, jo të raketave. Pa dy persona, ja shihini këtu, dy persona kanë hapur zjarr me armë automatike. Personat duken që janë ekzekutuar nga forcat e sigurisë Izraelit. Deri tani flitet, insistoj dhe njëherë, shumë e vështirë të qartësosh të burimet që vinë për 8 të vdekur dhe 7 të plagosur. Ky është një moment kur njëri nga një nga sulmuesit është goditur pra nga forcat e Izraelit. Një gjë është e sigurt, nuk ka më qetësi në lindjen e mesme. Nëse i kthehemi hartës, të lutem vendos pak hartën që kam unë këtu, duket se Izraeli mbasi ka lëvizur me trupa toksore drejt Gazës. Në këtë pik, pra, që po e shihni, ka lëvizur me trupa toksore drejt jugut të Libanit, ndërkohë që pjesa kryesore e Hezbollah-ve në fakt është në zonën veriore, në luginën e Bekës, në kufirin me Sirin, ndërkohë që ka ndërmarr sulme ajrore, ka ndërmarr sulme ajrore ndaj Siris, pra nga Izraeli drejt Siris. Mendohet, sot është dhënë lajmi dhe dje dhe sot ka qarkulluar lajmi që është vrarë dhe vllai Bashar al-Asadit, presidentit të Sirisë, që ishte një komandant i lartë në nomenklaturë, është vrarë një spiker e televizionit të sirian, por gjithsesi mediat nuk janë shumë të besueshme këtë moment, ndërkohë që është sulmuar dhe në drejtim të Jemenit, ku Huthit kontrollojnë pjesën më të madhe të territorit dhe pjesën më të rëndësishme, atë që kufizon kanalin, detin e kuq në drejtim të kanalit të Suezit. Të lutemi, kemi edhe pamjet e goditjeve të Izraelit në Jemen, në portin e Hodejahut, 12-ta, të lutem, shiheni, 12-ta. Ba. Janë duke goditur infrastrukturën prej nga Uthit, nisin raketat e tyre drejt Izraelit, ose sulmojnë anije që lëvizin në detin e kuq. Ndërkohë, shpërthime të jashtëzakonshme ka pasur nga Izraeli në drejtim të Beirutit, po e bëjt kuqe të madhe këtë pjesë të hartës, ku u vra në 27 shtator në orët e mbasdites, pra në prag të mbrëmjes, Nasrallahu, kreu i Hezbollah-ve. Çfarë po ndodh, Krishnik? Ti duhet të kesh një informacion më tepër. Libani gjithmonë ka qenë i varur nga konfliktet e lindjes mesme, edhe pse vetë nuk është përfshirë drejt për drejt në konflikt. Po qartë, ajo që po ndodh është qartësisht shkepja tërësore e lindjes mesme dhe hyrja, hapja e një faqe të re e historisë e rajonit. Shkepja e plotë e lindjes mesme? Shkepja tërësore e lindjes mesme dhe riformatim i lindjes mesme. Shkëndia e parë u dha në sulme terroristët 11 shtatorit, ku u nisë administrata Bush për riformatuar lindjen e mesme, erdi Kondoliza Rice në 2006-ën që tha do të kemi dhe do të bëjmë një lindje të re të mesme, në 2011-ën filloj pranvera arabe që kishte edhe një lloj supporti indirekt nga administrata Obama, erdhën pastaj tek këto zhvillimet e fundit, vrasja e Hanijes, vrasja e liderve të Hezbollah-ve, vrasja pjesë e Hanijes tjetër sepse u vran në Teheran në një atentat. Izraeli ka përdorur momentet e eliminimit. Është pjesë e nisjes, e piknisjes së shkepjes së kësaj rrobe që e vesh politikisht dhe gjeopolitikisht lindjen e mesme. Ajo që po ndodh me vrasjen e Nasrallahut, u hap kapitulli dhe u shkrin vijet e kuqe që përmendi Buzhala, dhe në këtë moment për të konfirmuar apo për saksuar ato që ju sa po thatë, kemi 250 raketa balistike të lëshura nga 7 qytetet e Iranit në këtë moment, 10 minuta para se të jemi në studio. 70 deri në 80 të cilave kanë goditur objektiva brënda Izraelit. Qeveria e Izraelit, Ministri i Mbrojtjes Yoav Gallant tashmë dollet komandon ushtrinë e Izraelit nga bodrumet poshtë Ministrisë së Mbrojtjes, është mbyllur zyrtarisht
aeroporti i Tel Avivit Ben Gurion dhe janë anulluar të gjitha vizitat. Më parë ishte mbyllur dhe aeroporti Rafik Hariri, Libanit. Kanë hyrë me trupa komando në jug të Libanit dhe ajo që kërkohet është zbatimi. Por nuk kanë ndërmarrë një pushtim shkallëgjer. Jo, ende nuk kanë nisur. Kanë futur vetëm trupa elit. The Washington Post ka njoftuar sot në mesditë, ka thënë se nga burimet larta të sigurisë Izraelit, se synimi i Izraelit nuk është një sulm masiv, por është vetëm zbatimi rezolutës 1701 OKB-s, i cila parashikon transferimin e trupave të Hezbollahve në veri të lumit të Litanit. Por këtu në mesdit kanë hyrë edhe shërbimet sekrete turke, të cilat kanë ngritur një alarm tjetër që thonë që justifikojnë në një farë mënyre rritjen e toneve dhe të kërcënimeve të Recep Tayyip Erdogan, që thonë është një plan akoma më i madh që fshihet pas sulmit të Izraelit në jugun e Libanit, po këndërtohet koridori David që lidh jugun e Libanit, Izraelit me kur dhe cibër, ndoshta mund të shpjegojmë më pas në akë. Ndërkohë, një vit në basi ka filluar konflikti, Izraeli ka eliminuar, ka pasur tre ndër organizatat më aktive balë për balë ti, pa llogaritur shtetet, se Irani ka pasur Hezbollah, që konsiderojshin organizata më organizuar, pra paramilitare më organizuar, Hamasin, i cili ishte edhe targeti i parë kryesor dhe sulmusi, po themi, dhe Huthit në Jemen, cilë duke qënë distancë largët, kërësisht e nga cmojnë me raketa. I ka eliminuar kreun e Hamasit, ka eliminuar kreun e Zbulaut, ka eliminuar një pjesë të sistemi drejtus të Hamasit dhe të Zbulaut, pra komandantë të niveleve tjera, mbetet vetëm general Huthi në Jemen, i cili po ashtu, deri tani nuk dim, sepse nuk ka pasur një sulm shumë seriozë, kërësisht janë goditur strukturat ku mbajnë raketat, ose prej nga nisën sulmet në detin e Kuq. Pra, ajo që po vjet re është që Izraeli ka pasur një efikasitet në, jo në luftën e drejt për drejt, jo vetëm me raketa dhe me trupa, po ka pasur një efikasitet në zbulimin e vëndeve, pozicioneve dhe eliminimin tyre. Nasrallahu ishte njeri i padukshëm. Dhe kjo e bën... Sa vjet kishte në kërkim Nasrallahu? Nasrallahu ka qysh në vitin 16, shkurtin e vitit 1992. Që kur u vra Abbas Musawi, ishte sekretari për gjithshëm i më parshëm. Pra kishte 32 vjet i zhdukur. Po, i zhdukur, që jetonte si fantazëm. Pra, ai ishte lideri fantazëm. Edhe pse kishte akuza që për bombardimet e vitit 84, 86 në... Pa diskutim, bëhet fjalë pastaj prej 82-shën, në kohën kur u sulmuan marinësat amerikanë, ka qenë dhe njëri nga njerëzit më të aftë e Hezbollahve, Ibrahim Akili, i cili prej vitit 82 nuk i gjendet një foto, as nga CIA, as nga Mosadi, Izraelit, pra ka qenë njëri nga njerëzit më të kërkuar dhe me gjitha të UKA. Pra, kishte, ki jemi përbal një situate ku, nga Teherani, në Beirut, jemi komplet... Vetëm i gjë, sot po lexoja që ka qenë një tip që ka lënë gjurmë aty këtu, pra shërbimet sekrete amerikane e dinin ku ndodheshin. Po Izraeli ka qenë i pamëshirshëm për ta eliminuar atë, pavarësisht se rreth e rrotull ka pasur civil apo njerëz të tjerë. Zoti Fevziu, kjo është momenti që ka iniciuar dhe sulmet e Iranit, pasi presidenti i Iranit sot ka deklaruar se ne jemi thellësisht të mashtruar dhe të zhgënjur nga amerikanët. Pra, ka patur sinjale dhe mesazhe nga Washingtoni që ka garanci se nuk do të ekzekutohet Hezbollahu, dhe po të vëmë re diskutimin e fundit të presidentit i Iranit në Kombet e Bashkuara, tha amerikanët janë vëllezërit tan, janë miqtë tan, Europa është janë miqtë tan, janë vëllezërit tan dhe ne duam paq. Dhe kishte garanci amerikane me sa duhet. Nuk ka lëvizur diçka, nuk ka kufizuar diçka në Teheran. Pra, sepse pas vrasjes dhe ekzekutimit të Ismail Hanijes në Teheran, iranianët kishin marrë garanci nga amerikanët se nuk do të kishte përshkallëzim, dhe kishte hyrë Joe Biden garant pra për këtë. Ndërkohë që goditja e Nasrallahut më pas hapi sot frontin e Iranit dhe ka çuar rajonin tërësisht drejt një situate kritike. Goditja e Nasrallahut pak dhe disa liderëve të tjerë të Hezbollahve e la Hezbollahu në një moment pa zinxhir komandues, në një lloj kaosi, e njëjta situatë me Hamasin, ndërkohë që Irani po reagon megjithse. Duke nisur nga eksperjenca e pak javëve më parë kur sërish bombardoi, tregon që Irani e përsia ajrore e Izraelit me Iranin është 1 me 100.